E mira është që zgjedhja është shumë e thjeshtë për gjithë. Zgjedhja është shumë e thjeshtë sepse nuk ka nevojë të mundosh veten me si mund të jenë këta të tjerët nëse vinë në pushtet. Mjafton të kujtohesh sepse janë po ata. Dhe kur them që me 1000% nuk ka asnjë shans që kush do të marrë shtëpinë e re në muajt që vijnë në zonat rurale apo apartamentin e ri gjatë vitit që vjen në zonat urbane, të mund të marrë atë që i takon në kohë dhe me cilësi, nëse kjo punë ndërpritet këtu dhe nëse atyre jet mundësia që të marrin stafetën. Po jap një shembull. Një numër shumë herë më i vogël se numri i prekur nga tërmeti. Një shumë herë më e vogël se shuma që duhet vënë dispozicion për të adresuar të gjitha dëmet e tërmetit. Një përmbytje jo e vogël në Shkodër që la disa mijëra familje në një situatë shumë vështirë dhe për cilat ata u angazhuan se do të jepnin dëm shpërblimin, dhe një histori pa fund që u mbyll me dhënien e dëm shpërblimit për ta nga ne kur morëm detyrën. Sigur ne mot se kishim marrë detyrën, ata njerëz atje do i kishin marrë kur, po kur, parat e dëm shpërblimit. Ashtu si kundër, sigur ne mos kishim marrë detyrën, invalidët dhe personat me aftësitë kufizuar nuk do kishin marrë kur, po kur, 40 milion dollarë që shteti u kishte borx në kohën kur në detyrë ishin ata që duan të kthehen sot përsëri. U desh të vinim ne në detyrë dhe ata ti merrnin parat e munguara dhe që të vazhdonin të merrnin dhe të marrin ato që shteti u detyrohet. Parafiturojeni sikur për një moment ju mbetet atyre të përfundojnë shkollat. Ndërkohë që sot, dhe kjo është reale, nuk është një egzagerim, sot, ata nuk mund të na tregojnë dot një shkollë, ku të duan, në gjithë Shqipërinë. Vetëm na tregojnë një shkollë që kanë bërë me standarde europiane. Ta tregoj një shkollë, qoftë dhe një kopësht. Le të tregoj një çerdhe që kanë ndërtuar kur kanë pasur punët në dorë, që mund t'i afrohet sado pak, se krejtësisht nuk i afrohet dot shkollave, kopështeve, çerdheve që kemi ndërtuar ne.